Përshëndetje të ndëruar shikues, juftojmë të ndiqni informacionet për ngjarjet kryesore të ditës në vend dhe në botë. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, e quajti absurde dhe manipuluese kërkesën e opozitës që të martën të mbahet seanca e Kuvendit lidhur me dialogun me Serbinë. Duke folur në Mitrovicë për bashkimin e luginës së Preshevës me Kosovën, tha se kjo nuk e rrezikon ndarjen e vendit pasi sipas tij Lugina ka qenë gjithmonë pjesë e Kosovës. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, njëherit kryetari PDK-s, Kadri Veseli, kërkesën për seancë të jashtëzakonshme për përfshirjen e idesë e korrigjimit të kufirit Kosovë-Serbi në dialog, e quajti iniciativë absurde. I bëri thirrje lidhjes demokratike të Kosovës që në seancën e së martës të distancohet nga diskutimet për ndarje të Kosovës. Është tragjike, sepse këto forca opozitare në institucione më të lartë të vendit e bëjnë. Për herë parë e vëjnë në pyetjeve tërësin tonë territoriale, do thotë brenda institucionit më lartë të Kosovës e vëjnë në pyetjen ndarjen e Kosovës. Kjo është një precedent të jetë i rrezikshëm për shtetin tonë. Ona kisha ti lidhen demokratike e Kosovës që të distansohet nga ato në nënshkrime, një i të në kohë, mos flasën të martën për ndarjen, mos t'i futet avazit të levizjes vetëvendosja, ndryshën, nëse të martën nuk lëviz nga ato qëndrime, qëndrimi i pari Partisë Demokratike e Kosovës do të jetë kë. Lidhja Demokratike e Kosovës hapin e pari, cili o faktik për Republikën e Kosovës, cili o dam nacional është që të distancuar nga marrëveshja cilën e kanë nënshkruar për asociacionin me kompetenca ekzekutive. Kjo është realisht rreziku i parë nacional cilën e ka Kosova aktualisht. I pari PDK-s tha se lëvizja vetëvendosje mohon çdo gjë nga shtetësia e Kosovës. Lëvizja vetëvendosje duhet mund dalë rënimin e shtetit tonë me mohimin që po i bën shtetit, me manipulime me kauzën e shenjtë bashkimit kombëtar, se nuk arrihet bashkimi kombëtar duke e shuar shtetin e Kosovës. Veseli për sëriti se Mitrovica do të jetë për herë e Kosovës dhe nuk do të bëhet kur pjesë e kurfar pazari. Mitrovica kur, a më bash kur, nuk do të prejket. Mitrovica ka qenë dhe përgjithmonë, ka përgjithmonë mbetur zemra dhe krenaria e Kosovës, pa Mitrovic nuk ka Kosovë. Kjo është ajo dhe nuk do të ketë asë Kosovë pa Mitrovic. Nikoqiri diskutimin mbi fazën finale të dialogut me Serbinë, analisti politik Nejmedin Spahiu theksoi se korrigjimi në pjesë më pak substanciale të vendit mund të ketë për pasojë kalimin e asociacionit me kompetenca ekzekutive. Një korrigjim i cili kishme qenë pak më, si them, më pak substancial, një ku Serbia kishme marrë të atëm leshakun, së kanë një të njohë, dhe më të njohë dhe gjithë komunën në Pisaviqë, po vëtëm ato dhe tre fshatra dhe një kësirë disa fshatra të Luginës e Preshevës të bashkan gjitën Kosovës, me dhe që mund të ketë përpasoj kalimin e në përder të vogël të asociacionit të komunën në shumë sërbe, me kompetenca të cilat do të mund të paralizëm në shqetën e Kosovës. Qytetarit nga Mitrovica në këtu bim theksua nevojën në unitetit në mes spektrit politik për të përfaqësuar Kosovën në dialogun me Serbinë, duke theksuar se interesat partijake nuk duhet bizutruar mbi interesin kombëtar. Do të hiqen nga kushtetuta e Kosovës dispozita antidemokratike. Në anën tjetër i kritikuar nga Kadri Veseli, kreu i vetëvendosjes Albin Kurti i bëri thirrje për mobilizim të qytetarëve në protestat për, siç tha ai, ndaljen e krimit që po i bëhet Kosovës. Kurti tha se me idenë e korrigjimit kufirit do të ketë vetëm ndarje të vendit. Kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, duke komentuar çështjen e korrigjimit të kufirit, u ka bërë thirrje anëtarëve të këtij subjekti që të mobilizohen, pasi në ditët dhe javët e ardhshme do të jenë në krye të protestave qytetare dhe paqësore për të ndalur, siç tha, krimin që po i bëhet Kosovës. Ne duhet të angazhohemi në protesta për të larguar thoshin, për të ndalur shitjen e Kosovës që po bëhet për imunitet politikanësh nga gjykatat ndërkombëtare të imponuara prej vet atyre.
jot na ndryshojnë kufijt një kriminal i cili është i shquar për dallavere me Serbin dhe që na ka larguar edhe më shumë prej Shqipërisë gjatë qeverisjes së vet. Duhet të angazhohemi për largimin e Thaçit, sepse Thaçi sot është më i dobët se kur, prandaj po bën edhe marrëveshje më të këqija se kur ndonjëherë më parë. Ne nuk mund ta dyrojmë një president qyçe ndaj Serbisë dhe asnjë kryeministër zhvatës të buxhetit. I pari vetëvendosës Albin Kurti kritikoi ashpër presidentin Thaçi në lidhje me negocimin e çështjeve të caktuara me Serbin. Thaçi na i solli dy të këqija të mëdha dhe sot na thot zgjidhni njëra. Ose zajednicën ose shkëmbimin e territorit. Kjo është si ta marrësh njeriu në shëndosh e t'i thuash zgjidh, apo do me ta prej dorën apo këmbën. Asnjërin nuk duam me na i prej. I duam të gjitha gjymtyrët, na duhet edhe dora edhe këmba. Nuk është luks të duash të ruash gjymtyrët e tua. Prandaj, ky shantazh i dyfisht është i papranueshëm për ne. Dhe ashim thashë të tjerët nuk kanë të drejtë të negocionë sa duhet të pritet dora apo këmba. Si pas Kurtit, ideja për shkëmbim territorial sjell ndarjen e Kosovës në Lumin Ibër dhe ndarjen e Preshevës nga Bujanoci dhe Medvegja. Ideja dhe diskutimi për shkëmbim territorial që po quhet korrigjim kufiri, sjell vetëm ndarjen e Kosovës dhe ndarjen e Kosovës lindore. Ndarjen e Kosovës në Lumin Ibër dhe ndarjen e Kosovës lindore përkatësisht veçimin e Preshevës nga aksi A10 dhe Bujanoci e Medvegja. Ndryshimi në veri është në dëm të shqiptarëve. Falja e territorit në veri është shkatrim përfundimtar i shpresave për bashkim të Mitrovicës dhe për kthim të shqiptarëve në shtëpitë e tyre. Këto komente Albin Kurti i bëri në mbledhjen e Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjes Vetëvendosje. Para se të kalojmë në pjesën tematike të këtij edicioni, flasim për një ngjarje që u zhvillua në Prishtinë, në meshën e mbajtur sot në katedralen e Shën Terezës, u tha se vepra e saj është dëshmia më e mirë e dashurisë universale, teksa Domnush Gjergji bëri thirrje që të ndiqet shembulli i saj. Në meshën kushtuar nën Terezës, Domnush Gjergji nga i peshgëvija e Kosovës, tha se nga jeta nën Terezës duhet të merret shembull, sepse si pas ti, askush si ajo nuk ka dëshmuar dashuri për çdo njeri. Sot ne kremtojmë një zemër të madhe, e cila përqafoi mbar botën, jo vetëm botën e rendon, por edhe botën e cila ishte e shëmtuar, e cila ishte në peshën e së keqës, e cila ishte në sundimin e padrejtësive të ndryshme. Kjo zemër e madhe, e shenjanës të rethe, a mirë të themi zemër e Krishtit dhe përmes shenjanës të rethe dëshmoj dashurin universalja. Asë një personalitet në historinë e njërzimit dhe historinë e krishterimit nuk ka dëshmuar aq bindshëm, aq fuqishëm dashurien për çdo kënd. Domnush Gjergji vlerësoi se nën Tereza është shenjtëresha e dashurisë. Dhe shenana jo në Tereze mbi të gjitha e dëshmoj dashurien në veprim, dashurien në shërbim, dashurien në flijim, dashurien në dhurim, një dashurien e cila së përjashton asken. Këte, që nana jo në të reze, është shëjtëreshë e jetës. Sepse ajo, tha dhe veproj, ku do që jeta është në rëzi, aty duhet të jemi ne. I peshgëvija e Kosovës, nga sot deri më 4 shtator, do të zhvilloj aktivitetet të ndryshme në katedralin Shën Nën Tereza në Prishtinë. Në institucionet e drejtësisë në Kosovë tashmë po flitet për nevojën e një vettingu në këtë fushë, por zyrtarët konsiderojnë se këtij procesi duhet i paraprinë ndryshimet kushtetuese dhe bërja e ligjit për vettingun. Në Ministrinë e Drejtësisë bën të ditur se janë të gatshëm që të kryhet sistemi i vettingut në drejtësi. Thonë se janë duke punuar me përkushtim për të përfunduar bazën ligjore që do të bëjë të mundur nisjen e këtij procesi.
Megjithatë, sipas ministrit Abelard Tahiri, Turqia nuk mund të kryhet para qershorit 2019. Ne nga qershori e tutje do të fillojmë implementimin. Nga qershori i vitit 2019 e tutje ne do të fillojmë implementimin e kësaj strategjie, pra. Në këtë strategji, partner strategjik të Ministrisë së Drejtësisë që janë duke përkrahur është ambasada e Shteteve Bashkuara të Amerikës, Komisioni Evropian, si dhe ambasada e Britanisë së Madhe. Këto janë tre partner strategjik të cilët Ministria e Drejtësisë është duke punuar në rishikimin funksional sektorit sundimit ligjit dhe ajo strategji që do del si rezultati punës së ekspertëve, si vendor, ashtu edhe ndërkombëtar, pra do të implementohet në përpikmëri dhe do ndërtohen ato mekanizma të cilët do ta udhëheqin procesin e verifikimit apo vettingut siç quhet. Krejt ndryshe u deklarua kryeministri Ramush Haradinaj. Ai para pak ditësh në televizionin ton tha se nuk do të përkrah ndonjë proces të vettingut në drejtësi. Jo, e kem kryer vettingun para një kohe, kem pas vetting. Muj me bëj 100 vettinge, kush i bë vettingut, njëjtit njerëz. Në Këshillin Gjyqësor të Kosovës thonë se kurdo që do të bëhet analiza se si duhet të kryhet procesi i vettingut, ata do të jenë gati që të bashkëpunojnë. Kryesuesi i këtij këshilli, Nehat Idrizi, e pranon se gjyqësori ka mangësi që kërkojnë vëmendje të theksuar. Përkundër që ka rezultate, ka punë të mira që bën, për fat keq ka edhe të meta, ka edhe mangësi edhe në punën e gjyqësorit, që neve na obligon që të angazhohemi maksimalisht. Sidomos se përket zvaritjes e procedurës dhe numrit të madh të lëndëve, këtë drejtim nisi këtë gjyky, por në përgjithësi edhe si gjyqësor duhet të angazhohemi që të arrisim kvalitetin e punës, të shpejtojmë procedurat e vendosjes së lëndëve. Avokati Arianit Koci mendon se me gjithë dilemat, procesi i vettingut është i pashmangshëm. Vettingu është proces i pandashëm, pra u pajtuan, su pajtuan palët, do të vi koha kur duhet të kalem në për këtë proces, e theksoj që vettingun do të kalem shumë gjyqtare prokurorë, pa kemi shumë gjyqtare prokurorë të mire të ndershëm, po si do qofë kur e kalem këtë proces, komplet imazhi i gjyqësis dhe komplet imazhi i prokurorisë do të ngritet. Pra do të bëhet një filtrim, unë e besoj që shumica janë të ndershëm e të mirë, pa aty këtu nëse ka ndonjë të pandershëm për gjyqtarë apo i prokurorëve do të bjen në këtë proces në vettingut. Në Institutin e Kosovës për Drejtësi kërkojnë që i tërë procesi i vettingut të udhëhiqet nga ndërkombëtarët. Politika aktuale, prokurorët aktual, të cilët janë të përlyer, gjyqtarët aktual që janë të përlyer, nuk duhet të jenë asnjë pjesë e këtij një komisioni, por ky komision i cili të bëj vettingun e prokurorëve, gjyqtarëve dhe policëve duhet të jetë i përbërë nga ndërkombëtarë të përkushtuar që një farë mënyre deri më sot i kanë dalë zotë Republikës Kosovës. Mbështetje për këtë proces ka ofruar edhe Bashkimi Evropian, i cili ka bërë të ditur se mund ta ndihmojë Kosovën për të realizuar vettingun në sistemin e drejtësisë, nëse institucionet vendase kërkojnë mbështetjen e tyre. Rivlerësimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve, më shumë i njohur si vetting, synon rritjen profesionale të tyre, luftimin e korrupsionit dhe të ndikimit të krimit të organizuar, të politikës dhe elementeve të tjera të paligjshme në drejtësi. Tema për cilën flitet pareshtur që nga përfundimi i luftës së fundit në Kosovë është ndriçimi i fatit të pagjeturve. Familjarët e të zhdukurve kërkojnë me ngulm që çështjet përfshihet në fazën finale të dialogut me Serbinë, por zyrtarët asnjësi nuk mund ta konfirmojnë një gjë të tillë. Derisa çështja e të zhdukurve në luftën e fundit në Kosovë vazhdon të rëndojë jo vetëm familjarët e tyre, por edhe politikën kosovare. Problemi të pagjeturve nuk është përfshirë në agjendën e bisedimeve Kosovë-Serbi në asnjë nivel negociatash. Këtë e konfirmon edhe këshilltari kryeministrit Haradinaj Jahja Luka, njëherë zyrtar qeveritar për persona të pagjetur. Kërkesa familjare dhe komisionit qeveritar është që kjo temë gjithsesi të futet në bisedat e Brukselit. Dhe duhet të themi se pas bardhën e fatit të 1648 njerëzve tonë të cilët për momentin kërkohen, dhe për të cilët nuk ka informacion, e që ne besojmë që adresa është Beogradi. Ne kemi pas shumë kërkesa, mirë po tani jemi në punë në vazhdushme për zbardhjen e fatit e njerëzve. Serbia me gjithë është nënshkru një deklarat në Londër, samitin në Londës, për të ndihmu zbardhjen e fatit, prapë se prapë nuk është e gatshme të bashkëpunojnë këtë drejtim, nuk është diskutuar, po do të diskutuar gjithësësi. Sepse dialogu nuk është ndërprerë asnjëherë,
janë dy delegacione, një i Kosovës dhe një i Serbis, mirë po nuk mund t'jemi të knaqën me besedat që janë bërë deri me tani. Analisti politik Ramush Tahiri konsideron se çështja të pagjeturve duhet të diskutohet në dialogun teknik, në mënyrë që në finale të prezantohen çështjet me interes për Kosovën. Dialogu teknik, i cili ka fillu tash e disa vjet, ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, që po zhvillohet me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, duhet t'i prezentoj gjitha çështjet që janë me interes për Kosovën. Një nga çështjet prioritare është çështja e pagjeturve. Kosova nuk duhet të frigohet që në bisedime, edhe për këto duhet kuvendit bisedojnë, në bisedime teknike me Serbinë ta prezentoj listën e prioritetet dveta që duhet më hulumtu. Analisti tjetër, Tauland Kryeziu, konsideron se në bisedimet me Serbinë, Kosova para prakesh duhet të formoj një platformë për përfshirje në dialog të çështjeve prioritare. Në momentin që ne ulemi në tavolinë, ne duhet kemi një platformë tonë, e cila duhet merë 2/3 në kuvendin e Republikës Kosovës, duhet të vendosën temat mbi të cilat ne do të diskutojmë me Serbinë, duhet të vendosën vijat e kuqe mbi të cilat ne nuk do të diskutojmë, dhe po ashtu pozicioni jonë saj për këtë procesi. Futemi në këtë proces kaq vital, duke mos informu atë që quhet kuvendi Republikës Kosovës, i cili përfaqëson vullnetin e sovranit të këtij vendi, është e papranueshme, e rrezikshme dhe realisht është rrecënimi i kushtetutës. Nga përfundimi i luftës së fundit në Kosovë ende nuk dihet për fatin e të paktën 1648 personave të zhdukur. Trajtojmë në vazhdim edhe një çështje tjetër problemore. Mos funksionalizimi plot i transportit e kurudhor në vend ka bërë që qytetarët mos jenë në djeni për disa linja të qarkullimit të trenit që kanë kosto më të ullët të udhëtimit. Çmimi i biletave të trenit vazhdon të jetë më i lirë nga të gjitha mjetet e tjera transportuese, që e shfrytëzojnë të gjitha shtresat, mirë po këtë vetë vërehet një rënje e numrit të udhëtarve. Çmimi nuk është qasë i lorë për zi. I kam të ashtë edhe të kartica, që të farë, që i kanë morë pak në të marë. Por ndërë qytetarë të Prishtinës, ka që thonë se nuk e kanë shfrytzuar asë njerë trenin për udhëtim, dhe se nuk janë në djeni se trenin në linjën Prishtin-Pej është në funksion. Jo, së kam pasës. Për së kam, për qefë se di. Kisha pas qefë, për së kam dit asë që ka. Se të është për moment e më duke që asë për e lezan veçdej në kupi, shkanë në regullisht nuk shkanë, vetëm më nxesë dhe në mramje. Qëtë është në drana dhe larkësia, më pëlqenë më shqy që ma pak ma nga dalë se taksistat ose autobuzi, ki mundësi me shqy që natyren me kapia si do më shko gjelbrim mjaftë. Jo, se së më ka nevojitë, se di, së më do këtë seni që e kësha po që më kështë rova sparin krypër, apo për qef, kësha po nëjë sen tjetër. Se të ku ka njëherë me tren për qef? Nuk e di, na shta, u të tajna. Njëri nga punëtorët e trenit tregon disa nga arsyet kryesore që mund të ke ndikuar në ulljen e udhëtarve. Po arsyet kryesore mund të ndikon edhe të rregullimi i rrugës që është Prishtinë Pej, që është bo. Me sa jemi informuar autobusat e agjencive ndryshme të pejës kam bo një ullje cmimesh dhe ka ma shpesh levizje për Prishtinë Pej, anasjeles. E dyta është edhe ullja është studentat në këtë kohë që nuk ka pot studentat përshka këtë përfundimit shkollimit të në dhe shkolla ndryshme. Hekurudhat e Kosovës Trenkas vlerësuan se qarkullimi trenit vitin e kaluar në linjën Prishtin-Pej vetëm njëherë në ditë kanë ndikuar në rënjën e numrit të udhëtarve. Në tre mujorin e parë të vitit 2017 kemi pasur në qarkullim 10 trena, 8 vendor dhe 2 ndërkombëtar, ndërsa në tre mujorin e parë të vitit 2018 kemi pasur vetëm 2 trena vendor dhe 2 ndërkombëtar. Kjo ka qenë arsyeja që kemi pasur një rënje të udhëtarve gjatë kësaj periudhe. Mirë po, nga 23 prillit 2018, kemi rifiluar linja në mesditës në relacionin Prishtin-Pej-Prishtin dhe tashme të gjitha linjat janë në qarkullim të udhëtarve në bazë të orarit të lëvizjes së trenave. Se treni është më komod dhe më i lirë e bën të ditur dhe Agim Berisha, i cili ka vite që punon konduktor në tren.
duke ju bërë thirrje të gjithëve ta shfrytëzojnë më shumë trenin. Shfrytëzoj rrosin ti thras, gjithë ata të shfrytëzojnë trenin, se trenin është i lirë, edhe me pak pare më nëshme shku në pejë dhe më këthyje. Edhe ajri mos të ndotët me kjerë me shkuve sene, kështu që por të ma mirë është me përdur trenin, është edhe i lirë, edhe më komodë, edhe gjitha mirat i kanë. Si pas Agjensisë Statistikave të Kosovës, në tre mujorin e 2 të vitit 2018, numri pasagjerve që kanë shfrytzuar trenin si mjet udhëtimi është 37.000, që krahasuar me tre mujorin e 1 të vitit të kaluar, numri i udhëtarve është zvogluar rreth 34%. Flasim për marrëdhëniet Maqedoni-Serbi. Këto dy vende do të kenë një pikë të përbashkët kufitare për këtë marrëveshje. Kryeministri Zoran Zaev dhe presidenti Aleksandar Vučić u takuan sot në pikën kufitare Tabanoc, Preshev. Kryeministri Zoran Zaev dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u takuan sot në pikën kufitare Tabanoc, Preshev. Qëllimi i takimit ishte zbatimi i projektit One Stop Shop për menaxhim të përbashkët kufitar. Vetë projekti do të thotë se do të kemi objekte përbashkët e cila turistëve do të aletsoj kalimin për mes kufirit dhe do të zvogloj pritjet në vend kalimet kufitare. Ky është edhe një shembull i miqësisë së madhe me Serbisë dhe Maqedonisë dhe shpresoj se edhe në të ardhmen do të bashkëpunojmë edhe më mirë dhe do të hapim vend kalimet e tjera kufitare. Objekti është në fazën finale dhe ngelet vetëm në nënshkrimi i bashkëpunimit mes dy vendeve. Përveç lehtësimit të kalimit të turistëve, sipas kryeministit Zaev, kjo është lehtësi edhe për shkëmbimin e mallrave. E për këtë, presidenti serb Vučić tha se bashkëpunimi ekonomik do të rritet edhe më shumë. Projekti është i rëndësishëm që njerëzit të mos humbin kohë dhe të mos presin gjatë. Kjo është me rëndësi për ekonominë e të dy vendeve dhe do të ndihmojë turistët që të kalojnë për vendet tona. Dëshirojmë që projekte të tilla të bëjmë edhe me vende tjera, por më shumë kemi arritur me Maqedoninë. Ne jemi vendet e afërta për nga aspekti strategjik. Të pyetur për çështjet politike në Ballkan, kryeministri Zaev tha se Maqedonia përkrah çdo lloj zgjidhje pozitive mes Kosovës dhe Serbisë, që do të sillte mirëqenien e qytetarëve dhe do të garantonte sigurinë të dyja vendeve. Nga ana tjetër, i pyetur për çështjen e korrigjimit të kufive mes Kosovës e Serbisë, Vučić tha se nuk e kupton se për cilët kufi bëhet fjalë, sepse sipas tij Kosova është pjesë e Serbisë. Sa i përket referendumit në Shkup, presidenti serb tha se Serbia nuk do të përzihet në çështjet e brendshme të Maqedonisë, por shtoi se gjithnjë do të reagohet pozitivisht për zgjidhjen e problemeve me marrëveshje. U kthehemi edhe në këtë rubrikë ngjarjeve për Shën Terezën në Prishtinë. U mbajt një aktivitet i fëmijëve në piktur në cilin morën pjesë fëmijë nga familje e Prishtinës dhe fëmijë me sindromin Down. Një grup fëmijë shumblodhen para katedrales Shënën Tereza në Prishtinë për të zhvilluar një aktivitet në piktur. Se cilin nga këta fëmijë po ngjyros një pjesë të një thenjeje nga Nën Tereza, pjesët e secilës do t'i bashkojnë në fund. Mu po më pëlqen më shumë të rreth këti aktiviteti, se të gjithë janë duke u angazhuar me një aktivitet dhe të gjithë dhe po i pëlqen. Këtë para shkollë është shumë mirë, se kërë shkon në shkollë ki dhe tyra edhe i takon shokë dhe s'ki ko me folë, kërse kërë këta shtini ditë para shkollë i takon shokë dhe s'ki dhe tyra. E po, jam të vizatu një lule shumë zbukër, e po më pëlqen hapsira që është këta. Edhe lullët masa në i vizatoj. Qëka po pëlqen masë shumë të? Në gjyrat, që shi kam vizatu edhe tjertë, format sanat. Arjeta Kajtoazje, cila për kujdesi për fëmijet, tha se qëllimi këtij aktiviteti është që fëmijet ta mbajnë në mend një thënie të bukur nga Nën Tereza. Fëmijët po kënaqen, çka kemi bë, çka jemi tu punu, do thot, është që e kemi bën një thënie të Nënës Teres, një thënie të madhe, e kemi ndonë disa pjesë, secili prej tyre po e punon një pjesë, në fund do e bëjmë bashk. Qëllimi është që fëmijët më e përkujtu, më majt më një thënie të bukur të Nënës Teres, normal për ndërt saj, edhe mi mbet një diçka e bukur. Arti është një mënyrë shumë e bukur për me shpreh fëmijët ato çfarë ndjejnë brenda. Në këtë aktivitet morën pjesë fëmijë nga familja e Prishtinës dhe fëmijë me sindromin Down.
Duke ju falendëruar për momentin, të nderuar shikues, ju akujtojmë adresën e portalit tonë rtv21.tv ku mund të gjeni po ashtu lajme të bollshme. Mirëmbrëmje.